Rritja e pensioneve në të gjithë vendin është pritur mirë edhe nga pensionistët e Kuksit, të cilët mbajnë me këtë pagesë dhe pjesëtarë të tjerë të familjes, të ndodhur përballë rritjes së shifrave të papunësisë dhe vështirësive ekonomike. Pensionistët e qytetit të Kuksit e përkthejnë shtesën e tyre si një mundësi më tepër për të plotësuar kërkesat bazi etike. Mbar 25.000. Mund të rritet në 600 lekë treja. Do blejmë domate për fëmijë, për njerëzit, sa ato s'kanë punë, janë pa punë, i ma pensioniem, ma edhe ilaçet e mia, se sa mjaftojnë ato të bënë me llogari. I falenderojmë ato punë. Dhe sa janë pensionist, kënaqen dhe na i kanë rrit deri tash për çdo rast, edhe për këtë rast i falenderojmë. Do ta çojmë në bakshish të shtëpia. Pensionistët, duke filluar nga dita e sotme, do të përfitojnë një rritje prej 4% të pagesës së pensionit, por nisur nga sot, sipas vendimit të qeverisë, përfituesit të rritjes prej 4% të pensionit e fitojnë edhe pensionet familjare të invaliditetit, si edhe pensionet e parakoshme apo suplementare të ushtarakut. Si pas qeveris, pensioni minimal në qytet do tjetë 12.024 lek në muaj, kurse a i maksimal do tjetë 24.028 lek në muaj, ndërsa në fshat, pensioni minimal do tjetë 8.233 lek në muaj, kurse a i maksimal deri në 12.120 lek në muaj.